Ky është momenti më i mirë në karrierën e tij si basketbollist. Iliria Shanica ngriti lart trofeun e ligës së dytë pasi ekipi i Kosovarit e fitoi finalen e play-offit përball Kaçanikut me rezultat 83-64. Me këtë rast, klubi i Kosovarit u inkuadrua për herë të parë në ligën e parë të Kosovës në basketbol. Kapiteni i kësaj skuadre, Iliria Shanica, tregon sa ka qenë i vështirë ky mision. Me thonë drejtën kena luftu për këtë kupë, për më ngritë më nalë me bashkë lejtarët dhe trajnerin, cëllë kanë kalzu një punë shumë palëshme, edhe kanë kalzu që jenë shumë mirë. Dhe jena shumë motivum, jena thjeshtë familje bashkë, edhe po besoj që kena mja dole alo ma mirë se në ligën e dytë. Ekipi Kosovarit për herë të parë ishte themeluar në vitin 1976. Megjithatë, 29 vjet më vonë u shua, deri në vitin 2021 kur Isa Prebreza u fut në kryesitë e klubit. Por si vendosen që të rithemelojnë këtë klub përsëri? Vite më herët kemi qenë bashkëlojtar me kryesinë e tanishme dhe jemi mbledhur bashkë. Kemi formuar rithemelu klubin e basketbollit Kosovari. Kemi zgjedhur kryesinë anëtar të ri dhe kemi vazhduar punën, po nuk kemi ndalur asnjë moment. I njëjti i foli edhe për qëllimet që ka me klubin e basketbollit Kosovari. Synojmë me lojtar vendor të ri, se kemi lojtar shumë të mirë vendor. Synimi jonë është me inkuadru Kosovarin në Super League. Ndryshe, Kosovari tonë është antari më i ri i ligës së parë në basketbollin kosovar.